është taksa infrastrukturës që ja dit në këshiltartë në ledhje kanë kërku jam e votu projekte në administratës pashkisë që ka kënë për 8%, pa kanë lanë 4%. Si regull duhet që ajë projekt për dhe e sa për aqit më votu, pa më vërësisht ato të mërë të vota, nërsa propozimi këshiltare dhe ada është më bajnë nalim, më kalu në Komision të Ekonomisë, më anaj me jo kalu këshilë dhe mund të fitot ajë që ka fitu. E kam këthu për procedurë, pra ashtë e dajta aty në 4 dheri në 8. E dyta qa? E dyta ka kënë taksa e natës. Si këshilë kanë vendos një superfaqe 135 metrë katërorë fikse, e kanë pranu se e kanë gabim, gjënë që nuk jena drejtë se penalizohen familje, koa që kanë vetëm 70 metrë katërorë e thotë se do të pagujon, koa që kanë ma tepër, unë ja njëftë tarifën lek për metrë katërorë, pa tarif lek për metrë katërorë dhe të zbatohen. O nëse edhe deklarën qytetari, se aliqi, o banori pashkis, o nëse jam asin vetë, ose në i bje dokument. Shili është i detyruar, si mash ligjit, kanë edhe rregullore, që me votu projektin që ja kjadhën të valin. Ose edhe është kryetarja bashkis me u tërhjek. Atë se kam firmuar. Si procedurë, nuk do në me nërshu, në nëjë bizedom gjëna tja. Duket si kur gjithë debati është përshëndruar në taksën e ndikimit në infrastrukturë në Shkodër. Një taksë ndikuar nga vetë ligji, që shprehimisht vendos kufirin nga 8 deri në 8% të ndërtimit. Por duket se kjo pikë ka futur në debate, qoftë edhe në interesa, institucionet në Shkodër. Këshilli i bashkisë së Shkodrës miratoi me shumicë të plot këtë tarifë vendore, e cila tashmë është kthyer për rishqyrtim nga prefektura, por i vetmi që e ka kundërshtuar një taksë të tillë ka qenë Fatlum Nurja. Në qoftë se ka kush bërë Shkodrës, i kanë biznesin e ndërtimit. Ju e dini se është ka marrë impakt ambienti nga biznesi i ndërtimit. Kjo nuk do të thotë që biznesi i ndërtimit nuk do të mbështeten. Absolutisht jo. Fakti që ti propozon një ndryshim takse në kimin infrastrukturë që ka një efekt 250 milion lekë të vjetra në vit për bashkinë, pas një lloj llogaritje, pas një lloj kompetencie ose llogaritje tjetër se ku do të mbulohet kjo, nga cila taksie do të mbulohet kjo boshllëk që po kërën propozimi jot. Po a marrë vesh me administratën e bashkisë e cila ka në plan për të ndërtuar diçka me ata parat që... Por për të shpjeguar të gjithë qytetarëve se çfarë sjell një taksë e tillë është shumë e thjeshtë. Nëse një person kërkon të investojë në një objekt banimi, kryesisht në ndërtim, atij i duhet të paguajë vlera në lek për metër katror të çmimit të shitjes së njësive të shërbimit apo ndërtuesve për qëllime banimi. Çmimi i shitjes për metër katror bazohet në vlerën referuese të vlerës së tregut, sipas përcaktimeve në udhëzimin e Këshillit të Ministrave për miratimin e kostos mesatare të ndërtimit të banesave nga enti kombëtar i banesave që miratohet çdo vit. Por ka edhe një aspekt tjetër. Nëse një shifër e tillë do të ishte 8%, atëherë qytetarët do të paguanin dy fish taksën, çka rrezikon që firmat e ndërtimit, përveç krizës së ndërtimeve që ka përfshirë vendin, të tërhiqen nga investimet në Shkodër, duke zgjedhur të tjera hapësira apo njësi vendore. Ndërkohë, po me këtë taksë, bizneset e ndërtimit në Shkodër llogariten si taksa paguesit e tretë më të mëdhej në Shkodër. Kjo në bazë të shifrave që bizneset e ndërtimit në Shkodër kanë paguar në vitin 2013, kohë në cilën ende nuk ishin pezulluar lejet e ndërtimit. E marrë në shifra zyrtare, firmat e ndërtimit në Shkodër kanë depozituar më shumë se 500 milion lek në arkat e bashkisë së Shkodrës. Këto shifra së bashku dhe këto deklarata kontradiktore nuk sjellin një frymë pozitive përveç një çoroditje të biznesit në Shkodër, duke e dëmtuar një nga përfituesit më të mëdhej të bashkisë sa i takon taksave.